Me misionin për të luftuar kultivimin e kanabisit në teritore, ku sinjalizimet flasin për shtim të si përfaqeve të mbjela, policia shtetit zbarkoj të djelen në teren. Aksion i gjëri kontrolëve ka njësur nga veriu në jug, paralelisht 38 dronë si dhe 1324 punonjës policie, po krej nga toka e aeri teritorin. Në rrasë se efektivet e policis nuk raportojnë parcelat e kanabisit të mbjela në zonër e tyre, nuk jazgjesojnë apo bashkpunojnë me trafikantët, ata do të përjashtojnë nga policia shtetit është kë urdëri më i fundit i kreutë të policisë Gledis Nano për vartësit e ti, për cilë pak ditë më parë në një mbledet të zhvilluar për luftën kunder drogës. Një tjetër kërkes e kreutë të policisë shtetit i është drejtuar operatorit të energjisë elektrike, për të përcjel pranë policisë hartën e zonave me humbje të energjisë elektrike, e cila dyshojt se villet për të furnizuar shtëpite barit dhe laboratorit e kriptovalutave. Shkodra është një prej qarqeve me risë të lartë, ku të dhënat e këti viti flasim për kultivim në shumë zona, një pjeset të cilave të fotografuara nga ajri me helikopter të Guardia di Financa. Koordinatat janë vënë në dispozicion policisë e cila duhet të ndërhyjë për asgjesimin e tyre. Mësot se pas velipojës, si pas burimeve policore, në shkodrë ka patur edhe një aksion tjetër të gjërë ku janë asgjesuar një sasje madhe lëndësh narkotike, por zyrtarish policia nuk ka dhën detaje.